Nuk janë bërë as 2 vite që nga rishtrimi i pisës së tartanit në stadiumin Loro Boriqi, por sërish janë shfaqur disa probleme serioze. Askush nuk e ka pritur që në një kohë kaq të shkurtër pista e stadiumit të kthehet në një problem serioz, teksa kujtojmë këtu se ajo është rishtruar edhe 2 herë të tjera. Tashmë, prej disa javësh ose më tepër, temperaturat e larta, por jo vetëm, kanë bërë që pista e tartanit të dëmtohet, pothuajse në gjithë gjatësinë e kursisë fundore përballë pankinave në stadium. Pista tartanit është ngritur sipër duke marrë ajër. Dëmimi i pisës ka ndodhur edhe si shkak i temperaturave të larta, por edhe për shkak të punimeve të kryera jo siç duhet, duke sjellë në këtë mënyrë dëmtimin e kësaj piste. Burime bëjnë me dije se kur është vendosur shtresa e fundit e pisës së tartanit, nuk është gjitur sipas parametrave të duhur. Kjo ka bërë që pa mbushur 2 vite nga rishtrimi i pisës të nisin sërish gradualisht problemet. Tashmë, njëra prej kursive është ngritur në shumë pjesë të ndryshme, ndërkohë që në vazhdimsi pritet që edhe në kursitë e tjera të ndodhë e njëjta gjë, në pistën e tartanit në stadiumin e Shkodrës Loro Boriqi. Dëmtimit që ka pësuar ajo pistë sjell probleme për ekipet e atletikës së Vllaznisë, të cilët stërviten çdo ditë aty. Fillimisht e mirë priten atë pistë të munguar prej shumë vitesh, por kjo që ka ndodhur shpeshherë i krijon shqetësime në seancat stërvitore. Po ashtu, përveç kësaj duke parë pistën e ngritur në ajër, tashmë nuk mund të zhvillohen as gara të ndryshme kombëtare, por edhe ndërkombëtare, siç mund të jenë parashikuar në vazhdimsi. Burime të ndryshme bëjnë me dije se pritet që të gjendet një zgjidhje lidhur me dëmtimet në pistën e tartanit. Ndërkohë, kujtojmë këtu se pista e tartanit në stadiumin Loro Boriqi është rishtruar edhe 2 herë të tjera. Dy janë mundësitë: ose të bën disa preje për riparimin e saj të pjeshëm, aty ku është dëmtuar, ose shtresa e fundit të hiqet për të rivendosur edhe një herë. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë e gjitha ajo pistë rrezikon të shkojë dëm krejtësisht.